Detyrimet e prapambetura janë kthyer në problematikën kryesore të shoqërive rajonale të ujësjellës kanalizimeve në vend. Me argumentin për t'i dhënë zgjidhje kësaj problematike, është ndërmarrë dhe një reformë e ristrukturimit, duke shkrir 58 ujësjellës e duke krijuar 15 të tilla në rang vendi. Por cila është situata e shlyerjes së detyrimeve të prapambetura të shoqërisë rajonale ujësjellës kanalizime Durrës, referuar të dhënave zyrtare, UKD në fund të vitit 2022 kishte rreth 16 miliard lek detyrime të papaguara. Në zbatim të reformës në sektorin ujësjellës kanalizime, Shoqëria rajonale ujësjellës kanalizime Durrës, duke filluar nga data 1 janar 2023, ka marrë nëpërmjet procesit të transferimit aktivitetin e Shoqërisë ujësjellës kanalizime Durrës, Kavaj, Kruj dhe Rogozhin. Nga ana tjetër, vetëm ujësjellës kanalizime Durrës i shërbente edhe 4 bashkive të tjera veç Durrësit, Vorës, Kurbinit, Krujës dhe Shijakut. Ujësjellës kanalizime Durrës tashmë në proces likuidimi, si pasojë e këtij procesi transferimi, në kuadër të një strategjie më të gjerë të qeverisë për riorganizimin e sektorit të furnizimit me ujë, përbën një rast disi më specifik. Shoqëria rajonale ujësjellës kanalizime Durrës, ndërkohë në të cilën është transferuar dhe UKD këtë vit, ka shlyer një sër detyrimesh të prapambetura nga kompania e vjetër. Këto detyrime janë kryesisht rrethojë kostove të larta të energjisë elektrike, pasi burimet ujore nga të cilat furnizohet janë rreth 50 km larg. Tarifat e shërbimit të furnizimit me ujë janë të pamjaftueshme për të mbuluar kostën e operimit të shoqërisë, duke çuar në akumulim të vazhdueshëm të detyrimeve të papaguara për energjinë elektrike ndaj OSHE dhe FSHU. Gjatë vitit 2023, shoqëria ka paguar ndaj furnitorit të shërbimit universal për energjinë bler gjatë këtij viti vlerën e 160.5 milion lekëve. Detyrimet të mbartura ndaj furnitorit të shërbimit universal deri në datën 31/12/2022, Shoqëria Rajonale UKD Durrës i ka pasur në vlerën e 6.2 miliard lekëve, nga të cilët ka paguar 63.8 milion lekë. Pra në total gjatë vitit 2023 ka likuiduar ndaj FSHU-s vlerën 224.4 milion lekë. Gjatë vitit 2023, Shoqëria Rajonale Ujësjellës Kanalizime Durrës ka ulur edhe detyrimet e mbartura ndaj Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të papaguara nga shoqëri transferuese, duke i likuiduar ato në masën 100% për një vlerë prej 84.95 milion lekëve. Në vitin 2023, Shoqëria Rajonale e Ujësjellës Kanalizimeve Durrës ka arritur të likuidoj edhe vlerën e 226.9 milion lekëve nga detyrimet e mbartura të shoqërive transferuese ndaj palëve të treta për materiale, mallra dhe shërbime të kryera, të cilat ishin në vlerën e 525.2 milion lekëve, duke likuiduar kështu rreth 43% të vlerës së detyrimeve të prapambetura për palët e treta. Sa i përket vitit aktual, ndërkohë Shoqëria Rajonale Ujësjellës Kanalizimeve Durrës nuk ka krijuar detyrime të reja për sigurimet shoqërore, pagat dhe aktivitetin tregtar.